Tradita gara me bicikletën në mes nxënësve të shkollës 9 vjeçare është rikthyer sërish në Shkodër. Një tillë është organizuar para ditën e së shtunës në bypassin e qytetit nga shoqata ciklizmit Vllaznia në bashkëpunim me zyrën arsimore rajonale, bashkinë Shkodër dhe qendrën kulturore të fëmijëve. Kanë marrë pjesë në këtë garë 50 nxënës dhe në fund fituesi i saj është shpallur Bekim Tafili i shkollës Ërdit Daca, në vend të dytë Urendit Arsit Teli i shkollës Ndërmjeta dhe në vend të tretë Riad Muça po i shkollës Ërdit Daca. Trajneri i ciklizmit Vllaznis, njëkohësisht edhe organizatori i këtij aktiviteti Leonat Kola, në një prononcim për mediat, është shprehur se qëllimi ishte rritja e pasionit të nxënësve për biçikletën dhe njëkohësisht përzjellja e elementëve më të mirë për ekipin e Vllaznis. U mundëm që të organizojmë një aktivitet në vazhdim të traditës që ka Shkodra për biçikletat, për sportin e ciklizmit. Do të di se çdo pjesë e madhe e familjes shkodrane kanë lidhje me ciklizmin, gjithë kanë biçikletën për shtëpia. Mundëm që të kthejmë një traditë. Ka ca kohë që e kena menu që në të organizojmë të rriven funksion këtë traditë si kena edhe mas shumë pun e mundime arritme si të organizojmë këtë aktivitet. Duhet falenderoj gjithë mbështetësit e mi që kam pasë dhe të rria si more e Shkodrës, zyra sporte në bashki, që jam e kulturore e fmive, shoqata e ciklizmit që e Vllaznia, që e bomit të mujtën. Pa, një falenderim për qanë duhet të them të për policinë e bashkjakë dhe policinë e rendit, policinë rrugore që e bomit të mujtën që të këtë organizim perfekt, pas një incident, pas një gjithë, duhet të falenderim të gjithë. Shpresojmë se të janë gara që shpresojmë se na interesojnë dhe ne si ekip, që të në gjithë mund në këtë aktivitet e shkandal sportista për Vllaznin, kandal talenta, figura, kampionat në nëshme, shpesojmë se këto fitusit e sotit jenë një prumje për ekipin e ciklizmit Vllaznis. Ju bënë athire gjithë djemëve të riktu, jo vetëm këto që morën pjesë, gjithë djemëve të riktu që janë, kanë të shirë të merën në sportin e ciklizmit, të ekipi jo në kanë lehen hapur. Dhe në fakt duket se kjo gare ka bërë efektin e vetë me një herë. Fituesi i saj Bekim Tafili është shprehur se ai ka shumë pasion ciklizmin dhe do t'i bashkohet me një herë ekipit Vllaznis. Kjo ishte një pjesëmarrëse shumë e mirë. Një garë pak e vështirë dhe pak e lehtë. Jam e ka pasion ciklizmin. Mendoj se do ta vazhdoj, sepse më pëlqen shumë. Si sport. Aktivitetet e tilla pritet të rikthehen tashmë në traditë për të zhvilluar çdo vit, sepse për post faktit që jep gjallëri të sportive në qytet, shërben edhe për promovimin e elementeve cilësor që nesër pas nesër mund të përfaqësojnë ndjesi Shkodrën dhe Shqipërinë në gara kombëtare dhe ndërkombëtare.